Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në Pasion Kuzhine. Edhe ditën e sotme do sill një version të mëngjesit të shpejtë dhe të shëndetshëm. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Ktu kam gjithë përbërësit. Në fillim presim një moll. E pastrojmë nga pjesa e farave dhe nga lëkura dhe do ta vendosim në një grirës elektrik. Të shumta janë kombinimet e tërshërës me fruta. Unë sot do sill një prej tyre. Një mëngjes i përgatitur në këtë forum jo vetëm është i shëndetshëm, mund të them është edhe dietik, por të mban disa orë të ngopur, plus që organizmi i merr të gjitha ato elementët ushqyese që i duhet për të nisur ditën. I vendosëm mollët në grirës. Do shtojmë 10 lugë gjelle për tërshër. Ju kujtoj se këtu do bëj 2 mëngjeze. Si e kam bërë dhe më parë, do përgatis për vete dhe për vajzën time. 10 lugë gjelle me tërshër, 5 lugë gjelle janë të mjaftueshëm për një person. Një gotë me kos, gota është 250 ml dhe këtu kam manafera që i kam rojtë rëngrirje nga vera. Në fillim vendosim 10 manafera. Dhe më pas do shtojmë dhe pjesën e ngelur të kosit dhe 4-5 manafera të tjera. E ndaj në dy pjesë që masa të bëhet sa më shumë kremoze. Shtuam dhe pjesën tjetër të kosit, gotën e kam 250 ml dhe 4-5 manafera të tjera. Për 3-4 minuta grirësi i bën i kthen të gjitha në një kremë. Masa bëhet si një puding, mundet t'i shtoni dhe ëmbëlsus, por unë nuk do t'i shtoj ëmbëlsus, do t'a lë vetëm në ëmbëlsin e manaferave dhe të mollës. Shikoni çfarë ngjyre të bukur mori kremi, duke tamam si puding, e vendosim në dy gota. Tu kemi një dardhë është e plot. Mund të grindë gjysmën e dardhës, po unë po e grit të gjithë dardhën. Do ta pastroj nga pjesa e farave, lukurën do t'ja lë. Sepse nuk ndihet shumë kur kalohet në grirës. E presim dhe vendosim në grirës edhe dardhën. Tërshërës në vënd të kosit mund të zvëndsoni dhe me qumësht. E vendosim sipër dhe dardhën tashmë të kthyer në pure. Sipër mund t'i vini sërish frutat të tjera ose fara. Ose mund t'a konsumoni dhe deri këtu në këtë mënyrë. Unë do t'i vë disa kokra shege, me që jemi në sezonin e shegve dhe shegë ka bolshëm, i vendosë dhe disa kokra shege, dy gjethemente dhe është gati për të konsumuar. Sot është dita me diell dhe unë do dalë do të shijoj në balkonin tim. Jo vetëm është një mëngjes i shëndetshëm, por është dhe tepër i shijshëm. Shiko si duket, duket si një puding. Receta jon përfundon. Faleminderit që më ndiqni.